Σα, ποιο τον κουνέ βασκονόμε ο μένα δε να για να φρούα πρεντίμ. Është një zonë, me të vërtetë është në quhet mesi i Shqipërisë, jo vende shumë të thella, por vende shumë të varfra. Janë vende ku mundësia e punësimit është zero, si për gratë, edhe për burrat. Kjo organizatë është ofruar aty edhe ka dhënë ndihmën e saj. Unë jetoj këtu, jemi 8 veta, jam me ndarë, për nuk kam një kuzhinë të gatuaj, kam një djalë, ndërsa këj projekt që kam shkuar unë, me kanë ndihmuar shumë, që me vaj makarona, shumë me kanë ndihmuar. Kam filluar me fjalë për ke kursi, i rrëve gjepsis, edhe për punën dorës, s'kishim për familjen, për bukë, për ushqime, edhe kishim njëshim shumë nevojtarë. Takimi me Hotmail ishte në përmjet një kursi rrëve gjepsie, që mësova një zanat edhe nuk e dija, më përpar të punoja në rrëve gjepsie. Më përqen shumë të qëndisë, më pëlqen, edhe më pëlqen edhe këto kukla dhe buka që dalin. Prap edhe ke puna, jemi shumë të knashur, aty takojmë edhe gratë, kemi mësuar dhe makinën, edhe kalojmë 2-3 orë aty. Het verlangen van Hopemade is om vrouwen een nieuw perspectief te geven op praktisch gebied. We geven ze naaicursus, leren ze vaardigheden. Een heel aantal vrouwen, 6 in totaal, heeft al werk gevonden in de stad door de cursussen die ze hier hebben gedaan. We bieden ze ook werkgelegenheid, dus ze krijgen ook dingen die ze thuis mogen naaien. En in ruil daarvoor verdienen ze ook wat, zodat ze hun gezinnen kunnen onderhouden. Edhe një mundësi e mirë është aty me këto neve që vinë gratë, sepse janë gratë që rinë të mbyllura, nuk dali, nuk kanë mundësi për të dalë. Nuk vinë sepse dikush i shtynë me zorë, po vinë me dëshirë. Sepse edhe mësojnë për të qepur, edhe nga këto kurse që ato kanë bërë aty, ka që kanë filluar dhe punë. We zijn nu ruim een jaar bezig en het laatste jaar hebben we echt gezien dat vrouwen hier opgebloeid zijn. Ze hebben meer vertrouwen gekregen in hun eigen kunnen en ze hebben ook veel betere sociale relaties. Ze hebben gewoon vriendinnen gemaakt. Hier, en shumë rëndësishme për mua është që ne ndajmë edhe fjalën e Zotit në grupin. Që kjo është një dele e mbaruar, që është bërë gati për gratë, dhe ato i qëndisin edhe i mbushin brënda dhe bëhen, futet edhe një muzik brënda dhe bëhen për bebe. Er hebben het laatste jaar 40 vrouwen meegedaan met de cursus, waarvan 6 een baan hebben gevonden in de stad. 20 anderen doen nu mee met het maken van producten van Hopemade.
En wat wij verder heel mooi vinden om te zien, is dat Hopemade bijdraagt aan een betere eigenwaarde van de vrouwen. Shumë gjëra, po më ndryshojnë jetën time, edhe fëmijëve të mi.